çfarë mund themi, çfarë ka ngelur pa thonë. Për Gulem Radojan mund duhet net dimri për të folur. Ne jemi të privilegjuar, ne, aktorët e brezit që kemi qenë bashkë me Gulemin. Kemi përfituar për ti. A ishte një ndër ata personalitete që prodhonte energji pozitive. Ishte një ndër ata personalitete që gëzoheshe me suksesin e kolegve dhe njëkohësisht shqetësoheshe për mos ecurinë e tij. Gulemi ka qenë një natyrë sportive. Gulemi ka qenë njësh në marrëdhënie me njerëzit, me energjinë pozitive që ai ju jepte. Dhe ashtu, siç e jepte, edhe masat e gjëra, njerëzit që e kanë njohur nga afër, njerëzit që nuk e kanë njohur nga afër, por që e kanë pasur në shtëpitë e tyre nëpërmjet ekranit, sot janë të trishtuar, sot janë të mërzitur, sot për të gjithë ne që kemi qenë shumë pranë tij, është një ditë zie. Një ditë zie për ne. Megjithatë, jeta vazhdon, ai kalon një familje të mrekullueshme. Ata fëmijë brilant, zonjën dhe unë ju shpreh me këtë rast ngushëllimet më të thella për humbjen e njeriu të tyre të dashur, për humbjen e kolegut ton, për humbjen e qytetarit. Shpirti i tij pushoft në paqe. Se si iku, se si erdhi, se si iku në këtë botë, unë nuk e di fare. Nuk e morën vesh fare. Aq kurt sa ne di Gulemi këtu, në këtë botë, sikur si ishte. Djeni shumë në Gjithaj Gulemi, gjithaj aktivitet, gjithaj artist, me gjithë role, me gjithë rritje. Është nga aktorët e rralë, në qofë se ta dhe durë, se ka aktorë që kanë rritje të mëdhaja, është Gulemi. Një nga ata është Gulemi. Jam piklu, me gjithë nënë piklu. Unë nuk kam pas në gjithë madhe me Gulemi, unë kam lujtë në teatër, kam lujtë 50 vjetë, kam ardhë bashkë me Gulemi në teatër, që është 1970. E hikëm, kështë është jetë. Dhe hikëm me radhë. Është vërtet, është humbje e madhe. Unë e mora vesh sepse në atë kohë ndodhesha para kompjuterit. Edhe i biri i redi kishe edhe një status. Nuk i besoja më të thanë redin, se kam prit ka shpet. Pash statusin e redit, të birit pra në Facebook, ku njofton të humbjen e tjatët. Aty morën telefon, pasaj njoftova dhe kolegë, shokë, Haxhi Ramën. Njerës që kanë qenë të interesuar, dhe vazhdimisht me pysnin, me që kanë qenë më afer. Në kuptimin që në një gjithë kohë, zhdo ditë, do të mere një informacion si është Gulemi. Që nga durë si kërë ishte, pashtu dhe kur shkojnë në Tiranë, bile dje jam interesu për të marrë vesh, sepse ati është te për vështirë për të marrë informacione. Edhe jeta një njeri. Edhe më thanë që është shtruar, se nuk dinim edhe ku është shtruar. Të shtruar të kë shëfqet në Rohi. Mirë po, njoftimi sot, ishte kontakti fundi duket. Gulemi dhe pse ka qenë jabërmëgji në dorës, pra i ardhur vonë. A i njifte tre që rekon e dorësit. Nuk flasë sa i njihnin, se për të njoftë. Nuk bëhet fjallë. Por a i nuk e kishtë e misi e shëshirë. Ka qenë njëri i që diqën. Natyrë, që vëzdo përdori një fjallë, natyrë robusto. Kështu që edhe në mënë reagimi i njerëzve, sepse unë direkto edhe unë një status ku njoftoj e largimin e Gulemit. Nga ne, edhe gluan mesajet, një herësh. Pra, nuk di sa mund tjetë numrit ashtë i njerëve që japin mushlimet. Pra, është një shenjë, të regon që Gulemi ka qenë, ka gëzu një popularitet të të admirushëm. Dhe të mbetin një model? Pa diskutim. Sa i takon kësaj, e ka qenë. Ka qenë njëri i komunikushëm e ditë nuk. Nuk ishtë njëri që mandër rrybe, po themin.